Dy skuadrat madrilene, Atletico Madrid dhe Real Madrid, janë kualifikuar për mutej duke u bërë kështu dy gjysëm finalistët e para. Ndeshja e zhvilluar në Santiago Bernabeu midis Realit të Madridit dhe Bayern Munichut dhuroi shumë gola dhe emocione, ku deshën 120 minuta loj për të përcaktuar fituesin e sfidës. Pas fitores 1-2 si mysafir në ndeshjen e parë, Bayerni pas 90 minutave fitoi me të njëjtin rezultat për ta çuar ndeshjen në kohën shtesë. Golat në kohën e rregullt i shënuan Lewandowski dhe një autogol i Ramosit për Bayernin dhe Ronaldo për Realin. Në vazhdim Bayerni nisi me një futbollist më pak, pasi Arturo Vidal u ndëshkua me të kuq në fund të takimit. Më pas timonin e Realit e mori Cristiano Ronaldo, që shënoi edhe dy herë të tjera. Golin e fundit e shënoi Asensio për të volosur fitoren me rezultatin 4-2 dhe me rezultat të përgjithshëm 6-3. Nga 6 golat e Realit, 5 të shënuar në 2 ndeshjet ishin nga Cristiano Ronaldo. Më lehtë të siguroi kualifikimin Atletico Madrid që barazoi 1-1 në King Power Stadium, duke zgjuar nga ëndra e bukur Leicester City. Goli për Atletico në Madridit u shënua nga Saul, ndërsa për anglezët e Leicester shënoi i përhershmi Vardy. Takimi i parë mes dy skuadrave u luajt në Spanjë dhe përfundoi me rezultatin 1-0 për Atletico në Madrid. Takimi i parë mes dy skuadrave që u luajt në Spanjë përfundoi në rezultatin 1-0 për Atletico në Madridit.